Edhe njësoj, si Kamza, megjithëse Kamzën e përdorëm si shembull në Shkodër, se Elisa këtë punë bo. Po. Vjen, sjell frymën e suksesit, Elisa e merr suksesin, shkon në një vend tjetër, çon frymën, i thot siç e bëm në Kamëz, do bëjmë në Shkodër, tak funksionon, tani ka shumë Kavaj. Tani unë po them, tani mame, mame, çfarë po them kur të fitoj Kavaj, mame. Do i thosh, Shifni Kamzën, merrni frymë thellë, shifni Shkodrën, mbani frymën, dhe pastaj këtu nxirreni të tërë, ku të marrë numërimi. Kështu që merr frymë thellë dhe përgatitu bukur e pastaj. Frymë pra frymë. E gjitha është frymë, jep frymë, merr frymë, lësho frymë, hap frymë, shpërnda frymë. E gjitha te fryma është. Po, të tjerat janë detaje. Mbas Kavajës ku do shkosh? Se më thotë mua, po pse më lëviz ti mua, po se fryma duhet lëviz, si mund rritë e vend. Ikën, fryma, ikën, shko, shko, shko. Pse më lëviz ti mua? Po shko atje, bëj një sukses të ri.